Korrupsioni vret. Ju kujtojt historia e këtij zotris? Quni unë ngrit aty, e ke vatet e i vajtë aty, tha, me doktor ishta, unë do mjekimi, tha, si vjesh, kur të vijë, tha, nuk ka. Dhe qatë dite, nuk i vazhdoj ilaqet, ka mërë nuk erdhen. Unë bi jetën quni, për vetëm për bet ilaqeve. Në datën 1 shtator, a ju më vdiq. Tani dëgjoni se si Edi Rama sot, që u kap duke vjedhur bashkë me Ballukun dhe Berberin, kujtohet për onkologjikun. Po ndalem tek lufta me kancerin, hapim një linjë financimi nga buxheti i shtetit, 15 milion euro ekstra në shërbim të pacientëve të onkologjikut. Edi Rama tani që u kap, tani kujtohet për ata. Por Edi Rama haron që djali i këtij zotris që dëgjuam ka vdekur sepse mungonin ilaçet. Dhe ilaçet mungonin sepse parat vidheshin nga Edi Rama, nga Balluku dhe nga Berberi. Tani Edi Rama